Te dyert e gjennetit. Gjehennemi, Allahu na ruajt, i ka 7 dyrë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe po ashtu Allahu azza wa jall. Kurse gjenneti i ka 8 dyrë. Gjenneti është i dedikuar vetëm për besimtarët musliman të cilët i nënshtrohen Allahut subhanahu wa taala me besim, me adhurim, me dashuri, me frikë, respekt për Allahut subhanahu wa taala. Të dyert e xhennetit janë shpërblim për besimtarët të cilët punojnë me vepra sipas këtyre veprave edhe janë quajtur këto dyert e xhennetit. Kanë emra, janë emërtu për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Gjenneti është shpërblim për këta njërës të cilët gjatë jetës e tyre kanë punu ashtut që shi ka urdhu Allahu dhe pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, i kanë kryer obligimet dhe detyrat që i kanë pasur ndaj Allahut, ndaj njërësve dhe ndaj vetë vetës e tyre. Nëse njeri o përfundon jetën duke qeni në nështruar dhe Allahu të azzavajgjel, Allahu do të shpërblej atë. Do të shpërblej me një vend ku ka kënaqësi dhe mo nuk ka vujtje, nuk ka brenga, nuk ka mërzi, ka vetëm kënaqësi. Për gjennet me fol, sot e një javë, sot e krym lafet tona. Allahu subhanu ta'ala ka thënë, se në gjennet ka lumej, në gjennet ka ushqime prej më të ndryshmeve. Allahu Azza wa Jall në shumë ajete i ka cilësu banorët e gjennetit dhe kënaqësit që i kanë aty. Gjelbrime, kopshte, ujra, të ëmbla, të ndryshme, ushqime të ndryshme, nga kënaqësit e ndryshme, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as mendja e njëriut nuk mundet mi imaginu ato mirësi që Allahu Azza wa Jall ka pregadit dhe ato bukuri për besimtarët e ti. As që i din se qka janë adin ato, vetëm se emrat janë të njajta. Lezër dhe motat të ndëruara, do t'i përmendim këto emrat e të dyrve të gjennetit. Një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke ndejtur kështut me shokët e tij, duke fol për xhenetin, dhe ka thënë xheneti ka të dyer, dhe ka përmend disa emra në këtë rast. Ka thënë një emër i xhenetit është, e dera së xhenetit është dera e namazit. Dera e namazit. Dera e namazit, jo vetëm për ata cilët kanë falë 5 kohët e namazit, jo, por dera e namazit, ku do të hynë ata besimtarë të cilët dhe kanë falë namaze vullnetare dhe janë njohur prej njërezve tjerë, pra janë identifiku me shka, kjo është namazli. Kjo është namazli, pse? Pse falë edhe namaze vullnetare, sunete, na file, namaze duha, namaz nate, dije që më ky person është i dhanëm pas namazit, Allahu Azza wa Jall donë mi a shpërbly këtë mund me futjen në gjennet ka dera e namazit. Se zbëhet fjalë për namazet farze. Dera tjetër është dera e gjihadit. Ata cilët kanë luftu për hirë të Allahut Azza wa Jall, për më mbrojt fenë e ti dhe për më mbrojt vatanin e ti, ka është përpjek, e ka reziku jetën e vetë. Allahu subhanahu wa ta'ala e shpërblim pa dyshim. Edhe nëse nuk ka ra dëshmor në këtë vend, dhe për këtë vend, edhe nëse nuk ka ra dëshmor, vetëm se ka dhenë mund, andaj i themi, gjithë ata ushtarë, të cilët
kanë dhënë mund për më mbrojt ky vend dhe për më mbrojt feja Allahut Azza wa Jalla në këtë vend, Allahu i shpërbleft ata me xhennet. Janë përpjek, nuk ja humbë Allahu Azza wa Jalla atyre mundin. Dhe të ejani ju që keni luftu, dhe të sinqert keni qenë në luft, ejani hyni ka kjo derë. Dera e gjihadit, e luftës për hirtë Allahut Azza wa Jalla, jo për interesat dynjas. E shpërblinë Allahu Azza wa Jalla me gjennet. Dera tjetër është dera e sadakas. Njëri cili ka dhenë, ka qenë bujar, ka dhenë sadaka, ka dhenë zeqat, ka dhenë ndihma vullnetare, ka ndihmu, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush jep çift, ai do të thirret nga të dyert e xhenetit. Atë çka do të thon kjo çift? Do të thon jo një po dy i jep. Jo një, po dy. Jo 1 euro, po 2 euro. Jo 10 euro, po 20 euro. Jo 100 euro, po 200 euro. Pra çift ka thon. Nuk ka dhën dikujt vetëm një pal këpuc, po kur ja ka dhuru një jetimi, një të varfëri, një nevojtari, i ka dhuru dy palë këpucë. Kështu që, me a largu ati njëriut, përfundimisht thuja se atë nevojën për një palë tesh, apo për një palë këpucë. Jo një palë, për dy i jepë. Pra, kjo derë, quhet dera e sadakas, atyre bujarve cilët kanë dhënë. Pra një njëri cili njifet me dorëdhënje, është dorëlirë, atëherë ky njëri meriton të hyjë nga kjo derë. Jo vetëm një herë dhe askush nuk e din dhe nuk njifet. Sflitet këtu për dhënje që është farz si zeqati, por flitet për sadakan, lëmosh, me ndihmu, me i dhënë njerëzve, e lumë për ata cilët japin, sidomos në këtë muaj të Ramazanit. Dhe dera tjetër e gjennetit për këtyre të dyrve është dera Rejan. Nga ku hyn agjeruesit? Agjeruesit të cilët kanë agjeruar muajin e Ramazanit dhe kanë agjeruar agjerime vullnetare si të hanën dhe të ejten dhe po ashtu agjerime tjera gjatë vitit, është njoftë kjo njeri që është agjerues. Allahu Azza wa Jalla do të shpërblej me hyrjen këtë derë. Dera tjetër e gjennetit është dera e djathtë. Dera e djathtë quhet nga kjo derë do të hynë ata njerëz të cilët e kanë kaluar llogarinë tek Allahu Subhanehu ve Teala pa u pyetur. Nuk janë llogarit fare, po kanë kalu shumë letë. Pse? Sepse këta kanë qenë të sinqert me Allahun dhe janë mbështet plotësisht tek Allahu Subhanehu ve Teala. Dera tjetër e xhenetit është dera e teubes, kërkimit të faljes, dera e pendimit. Ata e besimtarë të cilët kanë qenë mëkatarë në të kaluarën, por janë pendu, sidomos në këtë muaj me shfrytëzuar rastet për gabimet që i kemi, të pendohemi tek Allahu Subhanehu ve Teala. Ai njeri i cili është pendu, Allah nuk ja humb mundin. Je privu prej disa epsheve, i ke ndalë ato epshet për hir të Allahut, Allahu ka me shpërbly me xhennet. Futun nga kjo derë, dera e pendimit. Dera tjetër është dera e aty me njerëzve besimtar të cilët mlefin e tyre e mshefin nuk eksplodojnë. Nuk bëjnë gjëra të pahishme. Nuk shajnë, por dorojnë, bëjnë sabër. Dorimtarët i shpërblen Allahu Subhanehu ve Teala nga kjo derë. Dera e atyre që e mshefin dhe i shtypin ndjenjat e tyre të hidhrimit. Nuk hidhrohen,
nuk nervozohen, nuk grinden, por bëjnë sabër për hirë të Allahut subhanahu wa taala. Dhe dera tjetër, quhet sipas disa transmetimeve, është dera e përmendjes së Allahut azza wa xal apo dera e haxhit. A njëri cili ka kry haxhin, ka kry obligimet, detyrimet, ka përmend Allahun azza wa xal shpesh dhe shumë, si në kohën e haxhit, si pas haxhit, ka përmend Allahun azza wa xal, thirret po ashtu nga kjo derë. Sahabët, duke ndetur kështu bashkë me Ebu Bekrin, kanë qenë edhe shumë sahabë tjerë, por Ebu Bekri i shkon një gjë në mendje. Sikur çdo herë, i vullnetshëm dhe i vrullshëm për me punu për hir të Allahut azza wa xal, motivues çdo herë për punë të mira, e pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, oj dërguar Allahut, a ka dikush, a është dikush që do të thirret nga këto tet dyert të xhenetit? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, po Ebu Bekr, dhe shpresoj që ti jesh ti ai njeri që do të thirresh, do të ftohesh nga këto të dyer të xhenetit. Allahu akbar. Në një transmetim tjetër, ti je ai Ebu Bekr që do të thirresh nga këto të dyer e xhenetit. I vjen ftesa nga melekët që janë në këto dyrë, hapën dyrët, o filan ecë këtu, o filan ecë këtu, dyrët i kite hapura, ku dush hynë ti nga cila derë në gjennet. Andaj besimtari duhet të shikoj, a kam unë dyrë të hapura, apo ndo një derë që dalohem nga këto, me këto ndo njërën për këtyre të dyrëve, a kam namaze vullnetare që do të thirrem nga dera e namazit? A kam përmendje të Allahut subhanahu wa taala të shpesh gjatë ditës? A kam sabër? A kam agjerime vullnetare që të shpresoj tek Allahu subhanahu wa taala që të ftohem nga dera e rejanit e të hyjë në xhennet? Çdo kush le të kontrollon veten e tij. Ja Rab, të lusim Allah këto qaste të bereqeqme, të begatshme, dhe në këtë ditë të begatshme, ditën e Ramazanit dhe para iftarit sidomos. O Allah, në hap të dyert të gjennetit. Amin, amin, amin. Dhe në takimin e radhës, jelëm në mbojtën Allahu subhanahu wa ta'ala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.